Hajde burën. Oh! Amen. Rafë. Po ku je? Po zot sa më paska marrë malli. Hajde burën ulu. Mirë se gjeta. Ulu. Uhu. Oh. Hajde burën me rahatëm. Po si je bre Ahmet? Mirë bre, mirë po. I një shekull s'është mi po, pasha një zot po. Ej, Rom. Po mirë ja paske ditë renin. Ti që thuj nanës t'boje kafe. Edhe të boje bukë. Edhe kallzoj babës si kish ardhë një shok i vjetër pi ushtries. Ani babë, u kry. Bas, çfarë kafe po don ti? Ahmet, nuk ka nevojë më ngushtu. Veç ka një ujë djali në tabjere edhe qaq. Jo, bac, jo. Shyqyr që ke ardhë dhe e ke gëzu babën, po veç kallzom ti çfarë kafe po don. Nani bacit, masi po keni qef, një kafe pa sheqer si dush, e për të hangër e për të pi nuk kam nevojë. Se dola udhës e hajt tash të kthej edhe dhe te shoki moshëm Ahmeti e ta shoh pak. E, Ram, Ram, sa më paska marrë malli. Po, shyqyr që erdhe, e të bojmë ndonjë llaf bashkë, ma shnosh zemrën. Po, po kallzom, a jeni mirë krejt, o shok jam. Valla Ahmet, kjo jetë me halle e me derte, shyqyr ka dashtë Zoti me shnet mirë jena krejt. E be Ram, po shka nita, a është sahi se djemtë tu kishin shku jashtë? Po Ahmet, sahi është. Po i si me thonë, punë jo, shkollë jo, e dashti Zoti një shok i djalit, i thirri edhe shkun jashtë. E Ram, ishalla Zoti jo jep shnetin. Ishalla e marrin rrugën e mirë, po, po duhet me pranu se boll. Boll zor pash kur po dalin pi shpijes. Po, S'po kanë faj. Edhe me nejtë, shka të bojnë. Ka ardhë një kohë e keqe, pa punë. Për qëta po vendosim të ritë, sa më shpejt dalin jashtë, po shprazet vatani. Vallaj, Boll keq e boll ranë më ka ardhë kur kanë shku. Në atë shpi kemi met veç unë e gruja e oxhaki i shpisë. E, more Ram, ti e di shka kemi hek në ushtri. Ama, mos të ishe kon ti, ku me di çka kisha bo. Inshallah, vjen një ditë e mirë për këtë popull. Oh, faleminderit. Faleminderit. Ahmet, Unë jam dalë për një punë sot. Edhe du me i ra shkurt kësaj pune. E kam një farë halli, një farë derti. E Ram. Ishalla. Nuk ta ka marrë menja që ke ardhë për ndonjë mësitni. Po lej djemtë një herë, le ta marrin vetën edhe ato. Jo, more mek, jo, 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 se unë nuk i kam renat për mësitnie, për sene qera. Po drejtën me thonë, për qata edhe erdha këtu. E kam një farë halli, një farë borxhi. Nja 100 lira i kam borxh. E fjala është fjalë, besa është besë. E kemi da vadën se kur do të m'ia kthy ato lira. E ka shpia pak nuk i kemi renat, e deri sot s'un e kam majtë fjalën me e kthy atë borxh. O Ram shoku, mirë ke bo që ke dalë. Unë e kisha pas qef me nejtë sonte krejt. Pim kafe, hajmë bukë. E, ja për ti, ja për ka, këtë konak. Ti derën çel e ke derisa t'jesh gjallë. Ahmet, faleminderit shumë për kafen, po për buke, për ushqim, renet nuk i kam. Se grun e kam lonë veç vetë në shpi, e mos të më zenë nata, udhës. O mirë, Fol o babë. Që një qënërë po të thërras. Ngo këtu. Shko merri ato lirat që janë kuti edhe bjeri këtu. Menjëherë babë. Ahmet u dasht, unë këtu me ardhë për hajre për sene tjera, po Më duket se të bana telashe. Jo, bre shoqe, po ti, kur s'më ban mu telashe? Që babë? Qeram, merri edhe numroj. E, ti, hiq mos u mërzit. Kur t'jep zoti, hiq gajle mos e ki. Ahmet, ma ban hallall. Shka po thu, bre? Se të kam ngushtu si shumë. Hallall me ju zemër shoqe jem. E ju, ishalla, Gjithmonë keni. Edhe nëse ma jep izën, unë po çona. Izën pi zotit. Po, ishalla, shkon shnosh e mirë. Po unë e pata qef me nejtë. Kishmi bo llaf të shtrijës gajlet, deri në sabah kishmi nejtë. Ishalla, I vjen reni herave tjera për të mirë. Dhashtë zoti. Izën. A thu shka u bo me këtë Ramë? U vonu shumë. Po ishalla, ka kry punë. Veç, ishalla s'e ka nalë me bujtë. Po e din ai që bona unë merak. Nashta kthehet. Oj, Besnike! E, shyqyr bre që u ktheve. Boll merak u bona se s'po kthehesh sonte. Ani, qysh kalove? A kryve punë a jo? Shkova deri te Ahmeti. Po. Ai drejtën me thonë ma zgati dorën, më ka bo një nder shumë të madh më ka bo. Edhe qatë borxh t'ia kishim kthy Dautit. He, more zot, Koka bo shumë mirë. Ishalla Zoti ja shton edhe atij bereketin e ja run krejt familjen e vet. Amen, amen. Hajde mrena, hajde, hajde se ftoft. E, gru, gru, pasha zotin mirë që të thashë shkoj te qiky shoki moçëm i ushtrisë, Shyqyr ma boni qarën. 20, 10, 70, 80, po shyqyr ma. Ta heki gajlen e këti. Dauti. Gru, këtu është mungon një lirë. Une shkova ja lipa qaq sa m'u dashtën 100 lira, këtu i kam 99. Një lirë po mungon. Pse a nuk i njefe mirë atje, a? Po marre me njoh oj gru para shokit. Shokit të ngushtë, dikur të moçëm e kam pas unë edhe le që po ma kryn punën, po më ndihmon, po ma shtrin dorën, plus edhe para ty ti t'i njifi lirët. Valla ti njeri është dasht m'u njeh. Po, u bo çka u bo, shnosh. Nje. Edhe pse dukati duhet m'u njeh. E di oj gru se duhet me njeh. Po di qysh merr marre, edhe shkova për ndihmë atje me ma shtri dorën edhe edhe i vjen diçi sikur mos me i besu atij shokit e Mametit. Jo njeri, nuk është fjala mos me i besu. Edhe me vlla, edhe me djalë duhet njeri m'i njeh, se veç qashtu i rrin çdokujt në fjalë e n'besë. Po u bo mo, shnosh. Secili mundet me gabu. E as mos meno mo për këtë punë. Me randësi Dautit është me i nejt n'fjalë. E, që kjo ka na. Njeri sa po rrnojka po mësojka. Edhe më tha i shoki jem Mameti. Kur m'i numroj tha, merri, merri Ramë tha njefi. Po merr ranë qysh para atina marre. O, mirë kanë thanë të partë. Gabimi paguhet. Oj njeri, u bo çka u bo, qysh thojnë çdo e mirë e ka një të keqe dhe çdo e keqe e ka një të mirë. Se kjo është mësim. Po ti hajt shtriju e pusho pak e nesër e shohim. Me randësi Dautit me i nejt në fjalë. Fjalën edhe besën ndaj tij pe man. O bob, qato lira që i lype, a i lype për vetje a ja dhe bacit Ramë? Pse, çka do me thonë, ti kurrë s'më ke vetë për kësi punë? Po, po be bob, Se ti na ke mësu që nuk duhet me vet për krejt punët, që ato shka janë për mu ditë, na i bojna dert bashkë, po sa për sot... E po pse bre, sugari babës, shka po të mundon diçka? Po, po mundon be bobë se nëse ja ke dhonë bacit Ramë qato lira, Unë me nonën e kena marrë një lirë, e kena harxhu. Ai, ai, kush kam kallëzove? Ma bon hallall o bo, po nuk mujta me mrri me të kallëzu. Ka dalë pej menës edhe shkoj tash mo baca Ramë. Be një rast, e njeri mësohet për tanë jetën. Se Qysh po menon o bob? Ti ke harru me më thonë, e unë nuk i njeha e ja dhash, edhe Rama nuk i njehe. Se njeri kur është nevojtar, i ven keq me më thonë. E qështu, tre veta mësum shumë e më shumë. Qu, bob për halli tash. Po më vje shumë keq pej bacit. O dasht me konë 100, jo 99.